Jam pase postova, sigurisht. Ke ndjerë në një lloj paragjykimi, më tregove disa komente. Po, kam folur dhe me goca në Instagram, por vetëm në story nuk tregoj pjesën e ankthit, që dhe mund të kem pasur ankth me goca në veçanti dhe në bisedë personale, un kam në privat, un kam pasur ankth. Kam pasur ankth. Ka patur situata sepse është diçka shumë e panjohur, të jem realiste. Domethënë do pak kohë të ambientohesh. Sigurisht dashuria është e pafund me emocionin pafund, por do pak ato java parë, java dytë sa dhe ti të ambientohesh. Domethënë jeni të panjohur si unë, si bebi, dhe unë njohëm bashkë, dhe sa unë njohëm bashkë të ka pankthi, stresi, apo e bëj mirë, vetëm pyet, nuk e di, pata pak ankth. Ankth edhe ndoshta si do t'ja dalë mbas, sepse duke qenë një eksperiencë re, kam përshtypjen që gjithmonë shtazania e parë është e tillë. Sepse tek të tjerat një grua duhet të jetë shumë më e sigurt. Më e përgatitur, po. Pa diskutim, ka shumë eksperiencë dhe ka më pak frikë apo jo, se di ajo larja e parë për shembull është e tmeshme apo jo, që do të që ka një nën që e ka fëmijën e parë dhe është vetëm në vetëm shikoja, shikoj momentet e para vetëm shikoja. Gjithmonë kërkon njerëz që e lante mami apo vjerra vetëm i shikoja që të mësoja. Të jem realiste, nuk e bëra direkte vetë larjen e parë. Nuk e bëra, do aty më kapi pak ngërë që i thash, jo. Është shumë normale të kështu, sepse të duket kështu sikur të rëshket ka duar. E vërtet, edhe madje merr në motra nga jashtë dhe thatë, po shikoj dhe unë të mësoj dhe unë që kur të jem andej vetëm të kem pak, të di pak. Çfarë do t'i thoje ti ja pikërisht për këtë pjesë nënave tre, ato që janë duke lindur për shembull tani ja në muajin e tyre. Në larën e tyre të parë, një sekret ose një diçka që mësoni ti nga eksperjenca jote. Thjesht do i thosha që në qoftë ju kap ankthi apo sikleti një moment, let it go, thjesht lëreni veten tuaj të qetë. Është normale çfarë do lloj ankthi, është normale që ti do ta njohësh me burshin, është normale çfarë do lloj emocioni që mund të ndjesh. Domethënë gjithkush e përjeton ndryshe, gjithkush është një përvojë shumë personale, por të jenë vetvetja, të përshtaten, mos t'i kapi ato ngërçet e tyre që pse qysh të kenë, domethënë, dhe po i kapi ankthi një moment, mos ta zgjasi, thjesht ta lejnë të kaloj. Të përjetojnë, të jenë aty me bebin, të përjetojnë çfarë do lloj emocioni. Bebi dhe nëna kemi nevojë për njëri tjetrin. Kemi kaluar 9 muaj të më të bukur bebi në bark, kemi qenë bashkë dhe duam edhe pas atyre 9 muajve të jemi përsëri bashkë. Kujt i ngjan më shumë? Kristi. Keni filluar të kuptoni? Kristi. Jo vetëm nga flokët, pra edhe nga portreti. Po, nga tiparët, nga çdo gjë. Domethënë kur ka dalë nga salla, gjithë ishin, "Ok, Anxhi, mos u mërzit, i ngjan Kristit." Por jo, po e kaloj mirë, është okay. Po mirë, nuk ka asnjë problem, ëh, shumë mirë që ngjan edhe. Patjetër. Po gjithsesi është ajo gjëja që ne themi me shaka, po ta mbash 9 muaj në bark edhe të dalit totalisht si babi është. Nice, ka ende kohë për të qenë tokë. Ka ende kohë, këtë më thon, ngushëlloj dhe ende ka për farsët, me siguri ka edhe diçka tonë. Bebi ndryshon çdo javë, çdo muaj si në tip, si në natyrë. Po, po. Por ke filluar ta kombinosh në veshje si në përgjithësi bëjnë mamit me bebet e veta me çimeti, sidomos i vlogere. Po, kam filluar. Kam filluar, po garderoba ti është bërë, plus që na dërgon e motra shumë nga jashtë, edhe garderobën e kemi shumë të gjerë, kemi menduar deri në 2 vjeç, do të kam bërë garderobën deri në 2 vjeç, ka gati, dhe mundohem mos ta sikletos, ta ndroj shumë shpesh, apo ta vesh, e vesh me gjëra që ti ketë dhe praktike, do më thënë fillimi është qa të ketë praktike, të ndjetë rehatë, jo me materiale që mund të bezdisin, gjdo gjë pambuk, organike, jam munduar dhe kam qene kujdeshme në zhjetin e garderobës, që ti jetë jo stil, por të jetë e shëndetshme për të në ratë të parë, por i vendosin në një gjë, këto aksesorët e quçove dhe këtyre ja kombinoj. Kapuça, dorezat. Mendon që...